apo një Shqipëri e cila të kthehet mbrapa? Kush mendon që s'ka kthim mbrapa të mundshëm gabon? Dhe historia tani më 30 vjeçare duhet na i ketë mësuar disa gjëra. Sa herë atyre u është dhënë mundësia të marrin dorë fatet e vendit, fatet e një bashkie, fatet e një komune, fatet e një fshati, gjithmonë vendi, bashkia, komuna, fshati kanë bërë mbrapa. Gjithmonë. Dhe sa herë na është dhënë ne mundësia, gjithmonë vendi, bashkia, komuna, fshati kanë bërë përpara. Natyrisht që ne mund të bëjmë më shumë. Natyrisht që ne nuk kemi bërë gjitha mirë. Por ama të krahasosh ne me ata është njësoj si të krahasosh ditën me natën. Ju e dini që unë pata një problem të papritur me apendicitin dhe ju falenderoj për solidaritetin, por me këtë rast mësova dhe që në Shqip quhet zorra qorre dhe duhet ju them këtë që është një smundje sa e lehtë aq edhe mund tjetë rrezikshme nëse nuk goditet.